Nëse fëmijët tuaj kanë ndjenja të turpit, skuqen kur flasin apo dhe kanë frikë të shprehen atë që ata duan, kjo do të thotë se ata pse kanë filluar që të kenë simptomat e para të ankthit social. Në lidhje me termin ankth social dhe shumë çka lidhet me këtë temë, un kam kënaqësinë që këtu në studio ta kem psikologën Arjeta Okell-Gashi, me të cilën do të diskutojmë më shumë. Arjeta, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve për ftesën. Atëherë fillimisht le ta fillojmë me termin ankth social. Çfarë do të thotë kjo, Arjeta? Po. Ankthi social në përgjithësi si term ka të bëjë me ndjenja emocionale jo të këndshme, të turpit, mandejt frikës edhe ndrojtjes. Zakonisht individet që përjetojnë ankth social, janë ata individ që nuk arrin të vlerësojnë vetën e tyre në mënyrë të duhur. Ankthi social manifestohet ata njerëz që kanë vetbesim të ulët, mandej që nuk arrin me vlerësu vetën e tyre në mënyrën e duhur apo të rregullt. Këta persona zakonisht fillojnë të kanë ankth social përmes ndrojtjes, mandej shfaqet ajo ndjenja e frikës se çysh me parajgjikoj të tjerët. Ne prapë se i përmendëm disa nga simptomat që quajnë drejt tek ankthi social, por cilat janë shkaqet, arsyet që fëmijët u drejtohen këtij ankthi? Faktorët kryesorë pse ndodh ankthi social mund të jenë kryesisht gjenetik, në shumicën e rasteve mandej mund të jetë një situatë papërshtatshme që ka ndodhur më herët, ambienti i papërshtatshëm, po ashtu mund të jenë traumat ose keshtrajtime që janë bërë ndaj këtyre individëve. Këto mund të jenë disa shkaktorët kryesorë që një individ mund të përfitojë ankthi social gjatë jetës së tij, qoftë në femëri në moshën e ardhshme apo edhe të përcillet në moshë më të vendshme të adoleshencës deri në moshën e pjekurisë. Pra mund të themi se ankthi në një farë formë edhe është trashëguese. Po, realisht studimet dhe artikujt shkencor të ndryshëm që janë bërë kanë treguar që ankthi social në 80% të rasteve mund të trashëgohet, kryesisht tashmë po dimë që faktori kryesor është janë të dy prindrit, e më shumë themi është nëna, nëse ajo ka përjetuar ankth social gjatë fazës embrionale së shtatzanis ose edhe para kësajna, atëherë edhe fëmija është i prirur të ketë ankth social. Mund të shfaqet edhe në moshën e hershme të foshnjërisë, mandej edhe në vitet e para të jetës së tij. Nëse nuk bëhet trajtimi me kohë, atëherë kjo mund të zgjasë edhe deri në moshën e mbarëshme të adoleshencës ose edhe më tutje. Cila është mosha më e rrezikuar kur fëmijët mund të marrin këtë ankthi social? Sa i përket rregullimit të ankthit social, moshat mund të janë të gjitha të përfshirme kur flasim si terminologji sa i përket ankthit. Moshat e hershme, kur fëmija fillon të vjoj kopshtin ose shkollën, aja mund të jetë koha ma kritike për me fitu fëmija ankth social. Për shembull, në moshën 2 vjeqare, përflasim për ankthin që fitohet gjatë jetës, jo për ankthin që trashëgohet, aja mund të bëhet edhe, mund të vret edhe më herët në moshën, për shembull, 6 mujore, ose pa i bë fëmija një vit. Edhe mandej në klasë të parë, kur shkon ose në para fillor, në moshën 5-6 vjeçare. Si duhet të trajtojmë ankthin social të këto dy mosha, të dy raste? Po, ankthin social ka rëndësi shumë të trajtohet, sepse nëse nuk trajtohet situata veç përkëtësot të këni individ ose të këni fëmi, fëmi që kanë ankth social janë të prirur të janë fëmi shumë hiperaktiv, nga njerë edhe diagnozat përzion ose janë të ngatrushme, sepse janë simptomat të njejta, përthuj se si kurse me personat me hiperaktivitet, këta fëmi zakonisht janë të prirur të janë shumë të lëvizshëm, andaj preferohet shumë që këta fëmi të aktivizohen në aspektin fizik, në bazë të ushtrimeve të ndryshme fizike. Mandej, këta fëmi duhet të inkuadrohen sa më shumë në grupe shoqërore apo sociale, edhe mandej të përvecojnë pjesën e bashkë komunikimit dhe bashkë veprimit me personat e tjerë. Pse jo në rast urgjente dhe kur është tetë nevojshme të trajtohen edhe te psikologu, kur është fjala për në kopsht edhe për shkollë, pse jo mos të trajtohen nga psikologu i shkollës apo i qirtës, ose të merren këshilla psikologjike edhe nga ana e psikologëve të tjerë profesionistë që merren me trajtimin e ankthit social.
arjetë ata cilët balafaqohen më shumëti me këtë angthin social tek fëmijët, përveç fëmijëve, janë edhe prindrit e tyre. Si duhet që prindrit t'ju përgjigjen këtyre fëmijëve me këtë angth social? Po, realisht, pjesa e prindve është pjesa kryesore për këtë angthin social, sepse ata duhet të janë të vedishëm për cilët të fëmijëve dhe për ato veprime që ka është duke i bërë fëmija. Prindrit nuk duhet me marë si diçka tragjike, ose me marë shumë shokuse nëse fëmija i tyre ka angth. Ata duhet me ndihmu fëmijët e tyre dhe mundet me ndihmu vetëm duke e marë situatën shumë shtruar, sepse nëse reagojnë edhe ata në ato raste, atëherë kjo veç e përfitëson edhe më shumë pjesën e fëmijëve që vuajnë nga angthi social. Sepse pjesa kryesore e angthit social të fëmijët, përveç që është ndjenja e frikës dhe turpit që e përjetojmë brendinë tyre, ata kanë probleme edhe për paragjykimet e të tjerëve, se si mendojnë të tjerët, normalisht se po flasim jo vetëm për fëmijët që janë 2 vjeç, 3 vjeç, por po flasim edhe për fëmijët të rritur, të cilët arrijnë të kuptojnë, ata vijnë edhe nga paragjykimi se si e mirpresin të tjerët reagimin e tyre ose çka kanë më thonë të tjerët. Kështu që prindrit nuk guxojnë asnjëherë të paragjykojnë në fëmijë, do ta marrin situatën e shtruar, bashkëbisedojnë me fëmijën edhe të mundohen me pas formave të ndryshme, ta inkuadrojnë fëmijën edhe ta eliminojnë këtë problem gradualisht. Duket se këta fëmijë kanë shumë pyetje në kokën e tyre për atë edhe mbyllën e vete. Po, zakonisht angthi social shkon në përtri etapa. Etapa e parë, nëse psikologi dim që është aja pjesa para se me fillu veprime ose para se me fillu një ngjarje të caktuar, që fëmijë ose individi fillon ato paragjykime që ka me ndodhë, ato që ka me bëjë, që që ka me vlerësu të tjerët, edhe e ngarkon të jetë shumë vetën e vetë ose mendimet e vetë e ngarkon atë shumë, sa që kryon nervozizëm edhe kryon temperament të këta fëmijë. Faza e dytë është pjesa kur fëmija hajnë vetë në veprim, edhe më ndej kur ka me folë diçka ose kur ka me kryen një veprim të caktuar, ai blokohet në shumicën e rasteve, ose fjalit i folë në mënyrë të shturur. Më ndej ka rraje të shpeshta të zemrës, levizje të vazhdueshme të çëpallave të syrit e tutje. Edhe faza e fundit që thashë edhe pak më herët, është pjesa e asaj na që gjykon vetën, a thu që shka me mpri tjere, që shka me mblirësu tjere për këtë që e bënë anë, ose që nuk mujta me vepru këtë njërën e duhur, sepse i vrejnë ato mangësit e veta, pavarësisht është manifestimi e angthit, prapë një jam vrinë me reflektu në bisilet e tina personale, edhe gjithmonë është ajo ndjenja se që shka me mpri tjere, ose që shka me mblirësu të tjere. Pikrisht. Folëm pra për etapat që duhet kaluar ky ankthi social tek fëmijët, por të ndalemi edhe tek çrregullimet që i quajnë fëmijët ky ankth social. Çrregullimet mund të janë të ndryshme, mund të janë çrregullimet, për shembull ajo faza fillestare kur fëmia fillon të vijë në shkollën, të vijë kopshtën, ose janë procesin ndarjes nga prindrit që mendojnë që asnjëherë mos kam i pa prindrit, sa që ka mundësi edhe kapacitet me e menduar një gjë të tillë. Shumica në rrasëve përvim të shkove të fundit që fëmija për janë shumë një kodë shatë pjesë e qerdheve apo kopshteve dhe kjo pjesë e ndarjes nga nana është pjesë a maj vështirë dhe është njëra nga shregullimet matë theksume të angti social të këmijët. Më ndejë mund të janë bindjeshmeria sociale ku disa fëmi nuk e gjenë vetën në një grupë fëmijës ose në një ambient të tillë për të punuar ose për të vepruar. Edhe kjo mund të jetë një pjesë e angthit. Angthet mund të jenë edhe fobike, mund të jenë të krijuara nga traumat apo frikat të ndryshme. Mandej, angthet e përgjithshme zakonisht ekspozohen tek njerëz të rritur, tek përfundimi adoleshencës e tutje, edhe mund të jenë angthet e panikut. Prej frikës të madhe, fëmija mund të ngjej sulmet të mdha se rrojet të shpeshta të zemrës, dirësitje, më ndej të qëjtë ato komplikimet ma të ronda, do më thonë që janë të organizmit të njëri jutë. Arjeta pranave që i përmendëm disa nga çrregullimet e angthit, unë do doja që të flasim, të japim do një këshill temi kështu më mirë për se cili nga këto raste, duke filluar edhe nga çrregullimi i shmangjes në shkollë, nga se rastet e tilla shohim pothuajse çdo ditë, ku shumë fëmijë, ndoshta jo me dëshirën e tyre, por shmangin shkollën. Po, janë dy faktorë kryesorë pse fëmijët ndoshta mund me pas shmangje sociale në shkolla ose në ambientet e tilla. E para është për shkak të asaj çecike që ndoshta shumica e fëmijëve janë shumë të lidhur me prindrit e tyre dhe kanë problem darjen nga prindrit,
edhe mendojnë që më prindit s'kan më kthy ose kujdestari s'kan më kthy, më armi marrë të shkolla ose të kopshti edhe ata kanë më mbet atë. Mandej është edhe pjesa tjetër që ndodh zakonisht tek moshat 11-14 vjeçare, që është pjesa e bullizmit ku fëmijët shpesh arbullizohen brenda një grupi social ose brenda shkollës, mandej ngacmohen ose këto fyrje të mëdha ose nga një ardhim edhe me shkutrit ato nivellet më të larta ku fëmija kërcënohet nga bashkëmoshatarët. Edhe këto mund të janë disa arsye që e krijojnë ankthin social edhe që e bëjnë tetë të vështirë se mandej fëmijave që thellohet në ato mendime, në ato gjykime edhe është vështirë që të dalë prej asaj situate. Sa i përket pjesës prindrimit, kur fëmija fillon të ndohet nga prindrit, prindrit një këshill kështu me thonë, është mirë që mos me bë para gjykime ndaj fëmijës, mos të binë sy për atë sjellje që ashtu ke bë fëmija, thjesht ta marrin fëmijën, ta këshillojnë, t'i flasin fëmijës shumë nëse fëmija është i vetëdijshëm për me kuptu situatën, ose në ato raste kur kemi të bëjmë me foshnja shumë të vogla që janë presësht e moshës 1 ose 2 vjeqare, ta ndoj një pjesë të kohë, dërisa të adaptohet fëmija në qerdhe, edhe të mundohen me bo një ambient sa më interesant edhe sa më të mirë për atë fëmijë, nërë që ajte adaptohet në atë të rreth ose në vende ku do qoftë fëmija që është duke vijuar për diçmërinë ose diçkat e tjilë. Sa i përket pjesës e shkollës, është shumë rëndësishme që shkolla të ketë psikologë shkolle, që ti daloj disa faktorë që mund me diku negativisht, tek shëndeti, mendor, edhe pse jo edhe ai fizik i fëmijëve, se mande kjo mundet me kalu dhe diçka pak ma e fështirë, që ndoshta pak ma vonë kështë me qenë shumë fështirë me ndërhyu ose me trajtu këtë problem. Arjeta, unë do doja që të ndaleshim pakës më shumë edhe tek qërevullimi o ankthit fobik, ne vetë se përmendim, por të ndalemi të diskutojmë në detaje. Qëfar do të thotë kjo? Që regullimi o ankthit fobik, ka të bëj kryesisht me atë pjesën e ndjenjës së frikës, ku fëmija e ka mbindjeshmërinë shumë të lartë ndaj disa situatave ose personave të tillë. Në disa raste kjo ndodh për shkak të traumave apo përvojave të mira që ka pas fëmiju, qoftë në familje, se dy të me gjitha të shkakun ose shkaktarim pëse ka ardhërit të reflektimi i ankthit social ose manifestimit i ankthit social, apo në kopshtë. Për shambull, fatkecesht, disa fëmi nuk ka rinë të trajtohen shumë mirë dhe në familje të tyre, ma ndeja jo për cilët edhe në kopshtë nga traumat, nga bërtimat, edhe në format të ndryshme të shfaqjes e shregullimit të ankthit fobik. Ne i biseduam deri më tani në lidhje me fëmijët e vegjël, duke filluar nga mosha 1, 2, 3 tutje. Por t'i japim fokus edhe fëmijëve më të rritur, pra adoleshentëve dhe para adoleshentëve, të cilët kanë një aftësi më të madhe për të përshkruar përvojat e tyre subjektive dhe janë më të aftë në mënyrë që të përjetojnë simptomat të caktuara. Si duhet që ne t'i trajtojmë këta fëmijë, të cilët fëmijë të rritur, kushtimisht po i themi kështu, të cilët po përjetojnë një ankth social po ashtu. Zakonisht në adoleshencë, ankthi social mund të jetë pak më i komplikuar, parasysh që është faza e pubertetit, janë ndryshimet fiziologjike që ndodhen brenda fëmisë, mandej janë ato vetbesimet nga njëherë që mund me qenë edhe shumë të tepruara, edhe që mundet me reflektu me ndiçka jo të mirë që mundet mu bë pjesë ose mu përfshi në ankth social. Fillimisht, prindrit duhet me qenë fokus kryesor fëmija i tyne, që me pa që shpo e cërë lloja shkollës ose ku do që ata bëjnë aktivitete. Mandej, me pa se apo cilët janë faktorë që po ndikojnë që fëmija për i ka ato sjellje, edhe të njifën pak më shumë, se tash po kemi mundësi të informimit edhe në për rjetet e ndryshme, rjeteve sociale, për shambull të gjenë informacione në internet, se qysh manifestohet ankthi social, ose ato simptoma që i ka fëmija mundit me gjetë të ankthi social për mes rjeteve të ndryshme të internetet. Qysh mundet mu të rritu ose mu këshilu një fëmi i kësaj moshe, është duhet të eliminohen disa probleme, për shembull nëse ndodhë në shkollë të shqetësika dhe më lartë, që nëse ka bullizëm, atëherë më si më dhënë si kujdestari klasës, ose ku do qoftë ai që mirët me këta fëmi, të bëj eliminime në disa faktorëve të disa problemeve që përshfaqen brenda ati grupi shoqëror. Bullizmi është faktori numër 1 që shpeshherë në qënë në probleme shumë të mdha edhe që kove të fundit jemi shumë të shfaqen në këti probleme.
Ma ndej edhe me këshillat me psikolog të shkollës ose me njerëz adekuat që merren me trajtimin e ankthit social. Edhe të shifët nëse, sepse ankthi social në realitet përjetohet në dy faza, në fazën e lehtë edhe në fazën e rëndë. Persona që ose fëmijët në këtë rast që po flasim për adoleshentët të moshës fillestare, nëse kanë ankth social të lehtë, ata dimi menaxhu situatat e tyre dhe dimi menaxhu cilësitë e tyre dhe kemi shumë problem me evidentuar se me i pa, domethënë ato elementet e ankthit themi. Por nëse ta adoleshant kanë ankth të thellë dhe janë të thelluar jashtëzakonisht në ankth, atëherë këta nuk mrinë me menaxhu ankthin e tyre dhe nuk mrinë me menaxhu cilësitë e tyre, edhe është shumë lehtë me evidentu elementet ose problemet e ankthit social. Kështu që këshillat, trajtimet e hershme, edhe prindë të marrë të ofrojë fëmijën e vet, të pyetet për çdo gjë, edhe jo të pyetet ashtu të themi pse, çka ke bërë, sepse ke bërë, por realisht të flasë më të dhe të jetë i hapur, edhe ta pranojë, ndoshta jo si të mirëqen cilën e tina, po të pak të në mësë krijojë paragjykime tek fëmijët, sepse paragjykime e ngatron edhe më shumë situatën ose e ndërlikon edhe më shumë situatën. Me të vërtet po, ka raste kur këta adoleshentë themi kështu nëse kanë ankth të thjeshtë, siç e thatë edhe ju të lehtë, e kalojnë vetvetiu pa pas nevojë që të trajtohen? Nëse janë të vëdishëm... Apo duhet që patjetër të marrin trajtim? Nëse janë të vëdishëm, mendoj që po, në disa raste po. Por nëse nuk e din se çka po ju ndodh ose me çka janë të ballafaqu, atëherë mendoj që këta duhet të trajtohen edhe nga ana e psikologët. Pse po themi kështu se e cekom disa nga trajtimet që mund të më bëhen këto sociale, thamë që janë aktivitetet sportive shumë të nevojshme. Nëse fëmija merret me sport ose me diçka që është në dobi të tij, atëherë kjo mund të kalohet shumë lehtë. Por nëse fëmija ka ankth shumë të lehtë sociale ose përgjithsi ankth të lehtë, nëse nuk merret me aktivitete të ndryshme, ai ka më pas më vështirë me dalë pjesë e situatës. Kështu që në këto raste kërkohet ndihma e psikologut. Përveç trajtimeve psikologjike, shpeshherë ankthi në fazat e thella apo të rënda mund të trajtohet edhe përmes pjesës psikofarmologjike ose përmes barnave të ndryshme që përcaktohen nga doktorët adekuat. Por ajo çka është më e dukshme tek këta adoleshentë është patjetër fobia sociale. Po. Si duhet që ta evidentojmë këtë fobi? Fobi sociale më së miri është më trajtu në të forma që fëmija duhet të jetë i ekspozuar sa më shumë ndaj rasteve, për shembull nëse një ambient është i pakëndshëm për atë fëmijë, ka qenë më herët i pakëndshëm, për shembull në kafshë, na shpeshherë ballafaqohen prej me këto situata ku fëmija fillon me pasjellje dhe nuk vazhdon me qëndrun në kafshë, ndoshta që ka qëndrun më herët. Këshillohet që të inkuadrohet sa më shumë, të ekspozohet sa më shumë, edhe të mos lihet vetëm për shembull në rrugës së fëmijës, të mbështetet gjithçysh nga ana, në çdo aspekt nga ana e prindit, sepse ndjenja edhe ajo ndjeshmëria, dashnia më e madhe e fëmisë është me prindin, se sa ndoshta me mësuesit fillimesh, ajo do të thonë fitohet dhe zhvillohet më vonë lidhja me mësuesin. Ekspozimet i shpeshta ndaj situatave të ndryshme të cilat kanë qenë të pakëndshme për atë fëmijë, t'i ofrojmë sa më shumë dashni edhe t'i ofrojmë sa më shumë vetbesim dhe vetëmirësim këtyre fëmijëve. Pas çdo sjellje që e bëjnë, edhe pse kanë janë mund të qesh shumë pakëndshme për ne, vetë prand, na nuk guxojmë me gjyku ose me reflektu si gjykues, thjesht do të më dhon shumë dashni edhe do të më ofroj shumë fëmijën me përgdhel edhe me bë mundi ato më të sigurt që në mënyrë që të krijohet vetbesimi te ai edhe të rritet vetbesimi. Po ashtu edhe vetëmirësimi i fëmijës, edhe pse kom fillimisht ankthi reflektohet se pjesa asojna që na nuk kemi taft me bërë një detyrë të caktuar ose nuk mundi me bërë diçka të caktuar. Kështu që nëse mund na mi mbri këto dy gjëra si prind me fëmijë, atëherë kesh më qenë një sukses shumë i madh për neve. Ndikon ankthi social edhe në vëmendjen e fëmijëve? Pa dyshim po, se thamë si pjesë e ankthit social është hiperaktivitet, është lëvizja e madhe edhe e pa kontrollu me nga ana e fëmijëve. Kështu që mund me marrë me mend sa një fëmijë kur lëviz vazhdimisht sa mund të më qenë i vëmendshëm ose i koncentrueshëm. Ndoshta na duhet të çarë me thirr derisa të ka një përgjigje ose të kthej kokën mbrapa se kush bëhet rreth. Kështu që ndikon jashtëzakonisht, madje kjo ndikon përveç koncentrimit, ndikon edhe në keqfshirje. Disa fëmijë që kanë ankth social prirën
të marrin ushqim ose të konsumojnë ushqim më shumë se që ju duhet, edhe që kalon në pjesën e obezitetit, ndërsa disa fëmijë të tjerë e manifestojnë në formë ndryshme që i shmangen ushqimet vazhdimisht, edhe që ndikon në dobësimin fizik të tyre. Mandej, edhe kjo është proces i lidhur me një arsye me pjesën psiqike të fëmijës. Kështu që këto mund me qenë disa pjesë kryesore të ankthit social, edhe mandej është pjesa e gjumit të çrregulluar, disa fëmijë flajnë një kohë pak ma gjatë se që dohet për moshën e tyre, kurse disa të tjerë nuk flajnë ose, mund me thonë gjatë 12 orëve se kanë të caktuar gjumin, flajnë vetëm 2-3 orë dhe vazhdimisht bërtasin edhe qajnë në njërë të parësishme. Dhe me qenë se jemi ka fundi i bisedës, na dhat informacionet shumë, da, por gjithsesi duam që të na japësh një këshill në tërsi sa i përket fëmijëve të cilët janë të prekur në ankthin social. Qoftë adoleshent, por edhe fëmijë. Në bisedë si, por unë i përmana dhe sa këshilla, po për përsëres së prap. Si prend, si mësimban, si psikolog, fëmijët nuk guxojmë asnjëherë me paragjiku, sidomos fëmijët që vujnë nga ankthi social, se ata vetë janë të prirur me paragjiku vetën e tyre, e lere ma më shumë të paragjikojmë edhe na që ka mundit me ndonë ati situata. Thjesht ta marrë situatën në shtruar, ta këshillojmë fëmijën, qoftë të moshës së hershme ose të vëndshme, ta duam, ta përkthelim edhe t'i japim vetbesim ku do që ai ndodhet, qoftë në familje, qoftë në kopsht apo në shkollë. Kjo është më e mira më shumë që ka mundi me bëni si shoqëri, që me i largu këto pjesë të ankthit, se është një ndjenjë jo e mirë edhe jo e pakëndshme. Besoj që gjithë të cilë e kalojmë nga njëherë nga një pjesë të ankthit, për shkak stresit, punës dhe angazhimeve të dinamikave të ndryshme që i kemi të përditshme. Arjeta, unë falenderoj shumë për kohën, nga se keni pas angazhimet shumë të e di sot, por falenderit shumë që gjetët kohë dhe nga treguat më shumë saj për këtë ankthi social të këtë fëmijët. Falenderit juve për ftesën, ishte kënaqësi.